Jemi rikthyer në studio dashumiq që vëjojmë të mbetemi në mirëmëngjes Shqipërinë në këtë pjesë të dytë të ti, në këtë fund pjesë, në fakt ku do të fokusohemi tek pyje, do të kemi mundësi sot të flasim për Fakultetin e Shkencave Pyjore, në të cilin përmbahet një takim i parë teknik mbi projektin Nxitja e zhvillimit të qëndrueshëm në sektorin shqiptar të drurit përmes përmirësimit të kapaciteteve prodhuese dhe trajnimit të aftësive. Për diskutuar më shumë rreth kësaj teme, sot do të kemi në studio profesorin e asociuar Leonida Peri, dekani Fakultetit të Shkencave Pyjore, si dhe Suleiman Ulliri, kryetari bordit të klasterit të industrisë së drurit të Shqipërisë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Cili është qëllimi i organizimit të këtij aktiviteti dyditor? Aktiviteti dytor organizohet në kuadër të projektit që ju sa po përmendët. Ne kemi disa kohë bashkë punojmë me kolegët sloven për një projekt në mbështetje të klasterit industrisë drurit. Fakulteti ka qenë pjesë partnerëve që në 2019-ën qenë pjesë e procesit që krijuan klasterin industrisë drurit dhe sigurisht është edhe përgjegjësia jonë për ta mbështetur klaster që të bëhet realisht bëhet funksional në gjitha të objektive që ne kemi menduar. Dhe në këtë pjesë, mendimin e klasterit industrisë drurit, por dhe qeverisë slovene, e kemi aplikuar dhe kemi fituar një projekt që financohet nga qeveria slovene, por që menaxhohet nga UNIDO, që është organizata e Kombeve të Bashkuara, dhe ka për qëllim pikërisht mbështetjen e qëndrueshmërisë së klasterit përmes ngritjes kapaciteteve teknike apo dhe profesionale të punonjësve të klasterit të industrisë drurit. Qartë, megjithatë ndjes për mungesën e informacionit, por për ta bërë edhe pak më të kuptueshme për gjithë ata që na ndjekin, çfarë do thotë klasteri i drurit dhe çfarë është diskutuar pikërisht në këtë takim të parë për të kuptuar edhe se si do të vijojë ky takim. Klasteri i industrisë së drurit është një organizim vullnetar, një grup i firmash që merren me prodhimin e mobileve, firma që tregtojnë lëndë të para për mobilet, edhe një grup sektorësh të kësaj fushe. Klasteri i industrisë së drurit është themeluar në vitin 2019 dhe është në mbështetje edhe të organizatave si GIZ dhe organizatat tjera që operojnë në Shqipëri. Objektivi i tij është përmirësimi, domethënë i prodhimit, rritja e standardizimit, rritja e cilësisë së firmave dhe konkurrueshmëria e firmave kryesisht në tregun ndërkombëtar. Dhe çfarë do të diskutuar në këtë takim? Në këtë kuadër ne kemi aplikuar për një projekt dhe kemi marrë një financim nga qeveria slovene. Financimi është për një grup, domethënë është për Klasën e Industrisë Drurit Shqipëri, Fakultetin e Inxhinierisë Mobileve dhe Pyjeve dhe Drejtorinë e Pyjeve. Dhe klasteri, ky projekt synon në studimin dhe evidentimin e tmetave dhe përmirësimin e tregusve, si në përmirësimin e cilësisë së punojësve, domethënë në rritjen e kualifikimit dhe në problematikat që ka sektori. Po, dhe kur flasim për të metat apo konkluzionet, çfarë mund të rendisim nga ky takim i ditës së parë? Cilat ishin, po themi, konkluzionet që dolën në përfundim të tij? Në takimin e parë teknik, që është takimi i hapjes projektit, praktikisht përmlodhi, si të thuash, një diskutim mbi të gjitha outputin e projektit vetvete. Dhe ka disa pika të rëndësishme, ku ne kemi pjesën tonë të rëndësishme, që është një studim që duhet bëhet mbi industrinë e drurit vetvete, pra ne kemi mungesë informacioni për të thënë drejtën, qoftë për strukturën, numrin e kompanive, madhësi numrin e punonjësve, i cili duhet bashkëqërohet me një studim për nevojat për trajnime, ku do të identifikohet gjithë nevojat që kanë trajnim, veçanërisht pse i takon në teknologjisë moderne, pra kemi një seri investimesh të mëdha në vitet e fundit në teknologjinë e makinave me komandim numerik që po futen në industrinë e drurit dhe sigurisht ka një mungesë theksuar personeli. Jo vetëm në këto, në gjitha fazët, po të paktën në këto që janë nivelet që duhet çojë industrinë e drurit në atë që është ndërkombëtarizimi i saj. Pra ka shumë kompani të orientuar në eksport dhe besoj që eksporti është edhe fjala kyç që industrinë e drurit në një vend që ka një treg të vogël do ta orientojë drejt zhvillimit. Dhe është vetmja rrugë. Megjithatë, ashtu sikur ndër ju dhe përmendët, vjet re në fakt një pjesë e mirë e forcës punëtore për fat keq është larguar nga Shqipëria. Dhe kur mbetemi në fakt tek shifrat dhe statistikat, a ka forcë punëtore Shqipëria për t'ju, le të themi, vënë në dispozicion kësaj industrie? Edhe nëse nuk ka, a shikohen, le të themi, mundësi të ndryshme për t'i trajnuar punëtor të rinj apo forcë të re punëtore? Shqipëria për momentin ka forcë punëtore në fushën e mobilerisë, kuptohet ka një tërheqje, si thosh, ka një paksim, por nuk jemi në situatë kritike. Gjithë firmat, si mas mundësive që kanë, kërkojnë në tregun shqiptar, por edhe në përmjet agjencive të huja që sjellin punonjës, po operojnë dhe me to. Jemi në fazën që kemi nevojë
imediat edhe për kualifikim, të punojësit pa kualifikum. Dhe si do të bëhet kjo? Po, se dim nevojën, po nga ana tjetër referuar edhe këtij takimi që ju tashmë keni. Si ka një mënyrë bashkëpunimi, binjakëzimi në të ardhmen në mënyrë që të edhe informacioni në Shqipëri të jetë më ndërkombëtar? Fillimisht dhe vazhdimisht në Shqipëri është firmat shqiptare kanë operuar kryesisht në mënyrë private vetë, domethënë duke gjetë punojësit në Shqipëri ku akoma ka rezerva, në varësi nga zonat, sepse prodhuesit e mobileve janë kryesisht nëpër periferi. Fakti që janë në periferi ka një problem të madh, për Shqipëria akoma nuk ka një transport publik të zhvilluar që edhe nga qendra në periferi kanë pak të vështirë të lëvizin njerëzit, kështu që kjo krijon një farë problematike për firmat që prodhojnë mobilet. Dhe automatikisht i vetë në pozitë të vështirë dhe mundohen vetë ta bëjnë kualifikimin. Por përveç kësaj, përveç formave që kanë zgjedhur duke i kualifikuar punojësit vet, është edhe kërkesat në tregun e huaj, domethënë në vendet, kryesisht në vendet e Azis, nga ku pritet me ardh punojës, të cilët relativisht deri tash nuk kanë qenë domethënë cilësor, nuk janë të përshtatur me fushën tonë. Kjo është një punë që i ka të gjithë firmat shqiptare kanë këtë problem. Do shohim si do të veprojnë në të ardhmen, domethënë një nga format është të kërkojmë akoma në rezervat që ka Shqipëria në ato pak njerëz që kanë ngel, sepse shumica e trive po ikin. Shumica nuk kanë dhe ndoshta dhe pagat janë relativisht ulta për tregun. Edhe firmat besoj do shikojnë dhe vetë mundësit që kanë që të ngrenë sa tjetë mundur dhe pagat, sepse në fund kjo është sot një nga kryesorët për bizneset shqiptare dhe të huja, kapitali njerëzor është kapitali më i rëndësishëm, i pas dhe rëndësishëm se nëse makinerit mund t'i blesh të mirat punëtorë nuk mund t'i gjesh letë. Kështu që gjithë po fokusohen në kualifikimin, në rritjen e përmirësimin e kushteve, në rritjen e pagave. Po, ka interes. Për këtë sektor? Ka interes, ka interes. Ata cilët duan të investohen dhe duan të punojnë në këtë sektor? Po, ka interes për këtë sektor, po kuptohet që sot duke qenë Shqipëria një vend i hapur, mund të ikin lehtë edhe në vendet evropiane ku kushtet janë më pak. Po, nëse do të flasim për një raport, thjesht raporti i interesit për ta studiuar këtë degë në raport me kërkesën që ka tregu për punëtorë edhe për forcë punë. Shiko, ne përballemi jo vetëm industria drurit, por gjithë industritë, Shqipëria, gjithë ekonomia e Shqipërisë me një trend demografik që vjen në rënje. Po të shikoni nga 1999 dhe më mbrapa, ne zbresim nga 60.000 lindje në vit, zbresim gati 30.000 lindje në vit. Dhe sigurisht kjo do reflektohet qoftë në arsimin e lartë, qoftë edhe në industrit. Ne kemi reflektuar si fakultet në dy drejtime. Drejtimi parë është, si thuash, diversifikimi i arsimimit që ne japim. Dhe për shkak të kësaj ulje, ne në 2018 reflektuam me hapjen e degës së studimit, nivelit bachelor, që përveç degës klasike të inxhinierit për punimit drurit, është dega e dizajnit të interierit, dizajnit mobileve, ku ofrojmë jo vetëm pjesën e dizajnit, sepse kjo ofrohet dhe fakultetet tjera, por bëjmë atë që ndoshta të tjerë nuk kanë mundësi. Pra lidhim në pjesën e materialeve dhe të reagimit materialeve, po dhe pjesën e teknologjisë prodhimit, pra e shtojmë të gjithë ciklin. Nuk ngelemi vetëm ke pjesë e dizajnit, por duke shkuar deri në pjesën e prodhimit që është veçoria jonë. Dhe kjo është një nga degët që ka tërhequr vitet e fundit. Si fakultet në vjet ishim ndoshta fakulteti që nga të pakti që kemi qenë me rritje të numrit pranimeve në raport me gjithë fakultetet, sepse ka një trend rënës. Për sa të kohën industrisë, reagimi jonë ka qenë pikërisht përmes këtyre projekteve të bashkëpunimit të universitetit me biznesin. Jo më larg besoj që kemi raportuar dje për konferencën e Ministrisë së Arsimit, ku tema ishte universitet biznes, një nga shtyllat e modernizimit të arsimit lartë dhe të kërkimit shkencor. Dhe ky është një nga projektet tipike praktikisht. Qëllimi jonë kryesor është ngritja e një qendre kombëtare trajnimi për industrinë e drurit dhe të pyjeve. Dhe brenda kësaj qendre të mund të institucionalizojmë qoftë trajnimet për industrinë e drurit në ato degët kryesore, po të orientuara besoj do jenë edhe në të ardhmen këtë teknologjia moderne me komandim numerik përmes softuerëve me radhë, pra automatike në një farë mënyre që ndoshta edhe do kompensojë edhe pjesën e mungesës personelit, pra futja e teknologjisë sigurisht që kërkon pak fuqi punëtore, ndoshta jo atë, dhe industria shqiptare duhet ta kalojë këtë fazë. Pra këto janë dy dhe koncepti që ndiqet sigurisht është ai klasiku, train the trainers. Pra ne marrim eksperiencën e kolegëve sloven që kanë një klaster jashtëzakonisht të madh për një vend i vogël, por që aktivizon industrinë drurit gati 30.000 punonjës me një vlerë shitje për 2 miliard eurosh. Sigurisht dhe Shqipëria nuk është pak, ndoshta nuk e dinë të gjithë, por është një nga industritë që prodhon gati 3 miliard lekë eksport, është diçka më pak importi.
por që do vazhdoj të rritet. Në fakt është një sektor i cili shkon paralel me sektorin e ndërtimit, pra nëse flasim për një zhvillim shumë të madh të Shqipërisë në sektorin e ndërtimit, pra të apartamenteve të reja, sigurisht që këto apartamente do të mobilohen, pra janë dy gjëra të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Kjo është e vërtetë, Shqipëria jo vetëm që ne mobilojmë, firmat shqiptare mobilojnë gjithçka që ndërtohet, 90% pak natyrë që ndërtohet se ka dhe importe nga vende tjera. Por ne firmat shqiptare sot eksportojnë dhe eksportojnë deri në Amerikë dhe në vende tjera të Evropës patjetër. Ka firma shqiptare që janë goxhat fuqishme që kanë marrë pjesë edhe në panajirën ndërkombëtare si në Milano dhe në vendet rrethnesh. Një grup firmash kanë qenë javën e kaluar edhe në panajirë që zhvillon në Malinezi, një vend i vogël por që nga ana ekonomike është goxha mirë, krahasim me ne dhe ka një treg të mirë. Domethënë ku kanë marrë pjesë një pjesë firmash. Kjo domethënë firmat shqiptare përballojnë edhe tregun ton, edhe eksportojnë dhe kjo domethënë ideja e klasterit, krijimit të klasterit është rritja e konkurrueshmërisë në tregun ndërkombëtar, përmirësimi i cilësive, rritja e standardeve që të eksportojmë sepse vendet e Evropës është një treg goxha i mirë me ekonomi goxha të zhvilluar që Shqipëria ka mundësi të eksportojë siç eksportojnë vendet rrethnesh. Dhe sa i përket për shembull programit dy palësh Sloveni-Shqipëri, sa është përqafuar kjo nga këto biznese shqiptare, nga këto firma shqiptare? Në këtë grupim, në klasën e industrisë druhet janë një pjesë e firmave shqiptare që janë atashuar, domethënë nga viti 2019. Në takimin e dieshëm kishte edhe disa firma të reja, presim të shtohen firmat, të shtohet interesi. Kuptohet që firmat janë pak pragmatist, nuk janë më kumin shumë kohë për studime, por kjo është objektiva fat gjatë. Domethënë ideja është që Shqipëria të bëhet një vend i konkurrueshëm siç janë vendet tjera rrethnesh, siç është Bosnia Hercegovina, Serbia, Maqedonia, Bullgaria, edhe ne të rrisim. Ne jemi eksportues sot, por jo shumë të organizuar, të rrisim cilësinë, të rrisim standardin, të rrisim dhe ekonominë shqiptare në këtë fushë. Domethënë të rrisim prurit e të ardhur për Shqipërinë. Dhe në fakt i kemi mundësit dhe pse mos të bëhemi kur vim puna tek realizimi. Ne ju falenderojmë shumë që ishi sot në studio dhe për gjitha informacionet dhe shumë urime dhe suksese në projekte të tua. Faleminderit.